Qendru Gaç e kanë bërë sesin Liria të Durrësit një vend fushimi, të shpenguar dhe të lirshëm, sikur të ishin në habitatin e tyre natyral. Këta qenë kanë preferuar të shplodhen mbi pllakat e mermerta të këtij sheshi. Ndoshta mund të ketë qenë kjo një formë proteste e tyre për një kanile e cila mungon në Durrësin e investimeve të mëdha prej miliona eurosh. Pa një vend grumbullimi dhe të përjashtuar nga çdo formë e kontrollit veterinar, si që janë vaksinimet apo sterilizimet, kolonia e qenve rrugaç është tuar së te përmi në Durrës, sidomos gjatë dekadës së fundit. Këta gjitarë, që natyra i krijoi si mishngrënës, janë kthyer në bujtësit e koshave të plerave, ose thënë ndryshe në gjithë shka ngrënës. Ky cikël ushqimor i tyre i bën ata një kërcenim shumë të madh për jetën e qytetarve taksa pagues të këtij qyteti, të cilët në rast kafshimi nga këta qen, mund t'i bëjnë llogarit me një pafundësi të mundjesh, disa prej të cilave të pashërueshme dhe fatale për jetën. Gjithsesi, qoftë edhe për pak minuta, këta qen rrugaç ishin shkëlqimi i rremi këtij sheshi, pasi këtë grup turistësh të huaj më shumë tërhoqin këta qen sesa shatërvani i ri apo palmat e kushtueshme. Grupi i turistëve nuk e humbi rastin për t'i fotografuar këta qen si dëshmi e rrallë e një spektakli egzotik, të cilin nuk mund ta hasësh në asnjë qytet të Evropës sonë të dashur. Vetëm kur shiu i rrëmbyer i paradites nisi të binte mbi shesh, qen t'u larguan në kërkim të ndonjë strehe, kush e di, ndoshta për t'u kthyer përsëri në sheshin ku ndjen të përfillur dhe të fotografuar si asnjëherë më parë në jetën e tyre prej qeni.